Në fund të muajit dhjetor është mbyllur afati ligjor i faljes dhe që prej fillimit të muajit janar, Drejtoria Rajonale e Shërbimit dhe Transportit Rrugor ka fshirë nga regjistra të gjitha domnjete që nuk kanë kryer asnjë veprim deri në vitin 2010. Janë në total mbi 8000 mjete që janë të regjistruar. Prej këtyre 1464 kanë qenë automjete që janë të regjistruar nga vetë pronarët e tyre, ndërsa pjesa tjetër kanë dalë automatikisht nga sistemi. Edhe pse të regjistrimi automjeteve të vjetra ka qenë një procedur pas një pagesë, interesi qytetarve ka qenë shumë i ullët. Nga shifrat që disponon Drejtoria Rajonale e Shërbimit të Transportit Korçë, janë paraqitur transporteleve tona 1464 qytetarë që kanë bërë regjistrimin vetë. Pavarësisht se pjesa tjetër nuk është paraqitur, në bazë të ligjit ato mjete regjistrohen automatikisht. Drejtoria Rajonale e Shërbimit të Transportit Korçë ka përpiluar dy lista, listën në sistemin e vjetër që janë afërsisht 4000 mjete dhe listat në sistemin e ri që janë 4400 mjete. Mjetet në sistemin e vjetër presupozohet që janë mjete që s'kanë bërë veprime fare deri në 2011 dhe nuk janë hedhur në sistemin e ri. Kurse në mjetet në sistemin e ri presupozohet të jenë mjete që kanë bërë një veprim në 2011 dhe nuk kanë bërë më veprime gjatë kësaj kohe deri tani sa flasim. Drejtoria Rajonale po përpilon listat me të gjitha mjetet dhe do t'i dërgojë drejtorisë të policisë me targa me emrat e pronarëve që këto mjete të mos qarkullojnë në qytet. Në qoftë se policia e shtetit konstaton një rast, mjeti bllokohet dhe automatikisht qytetari çohet për ndjekje. Po ashtu, interes të pakët si pas Xhallarit ka patur edhe për kategorinë e faljes së kamat vonesave dhe pagesës së detyrimit për 4 vitet e fundit. Kanë qenë vetëm 22 persona të interesuar për të rifutur automjetet e tyre në sistem, duke përfituar nga falja e kamat vonesave për vitet 2011-2014 dhe pagesën e detyrimeve për vitet 2014 deri në vitin 2017. Nga numri total i mjeteve të rifutur në sistem, janë falur në total mbi 262.000 lekë, të grumbulluar nga kamat vonesat e falura.